Ad Hercule isan most vogl, di cu pak më tepër se një fëmijë. Kudo ku ndeshja rrugëve prapësira, me to aq shpejt zije shoqëri. Ofertat pa fund, mi hidhnin të këmbët sikur na hengje kur hidhet paraja. Ta mamë si dashnore më shkelin syrin e mengjërt, e me njërën u lidha. E qonin cigarja. E takoheshim fshehur aty, pas shtëpisë. Nuk rrinim dot, pa u puthur çdo ditë. Gjithë trupin e saj e kaloja ndërgishta, e shpirtin ja fithja, sa dikja më shkrit. Befas, doli të lalli e fjala mori vend, atëhere të shihnin që nga maja malit, unë gritën në këmbë, ku qenë e kus qenë, u kap me dashnori i birit xhemalit. Edhe ju e dinit si ishin atëhere etrit, par, një vështrimi tyre, thante një rap. I matë ishte i rept, sa dhe mund të më kishte vrahër, po hajtë, tha, më gjashtë, do dalë edhe një prap. Kështu e humba respektin e ti, gjithmonë përballë meje më shfaqe i nxehur, edhe pse i thashë mindar, ajo është një ruspi, ai e dinte shumë mirë që takoheshim fshehur. E kaloi një ditë vjeshte, madje shtator si tani, e na gjenë tek punonim të dy në ardhë, tek rrinim aty në pem, radhe një veshi, e i matë më zgjati cigare në parë. E pash fort në sy, më zvalisht një tjetër, i matë tjilë mbles nuk ishte bërkurë, ndoshta hodhi pas krave edhe mërin e vjetër, ndoshta i prapi tashmë, ishte bërbur. E qysh atëherë. Më pas, u bëm shok me njërë vjetërin. Shkëmbenim cigare. E pak e nga pak, e zbulova se që pluon të rinë kokë. Më lave të kuptoja që ishë një lidhje vrastare. Me keqardhje të mitur shosët gjithandej, ty mosin me epsh, si kur duan të hanë, për atë rëspi të pabes, besoni, unë nuk ndihem asgjë, veç ti momenti, që më bëri shok me baban. E nëse më shihni tani, kur ty mos rral, e bëj enkas për të, të më shohë nga lartë, sepse doja i shumë ta kisha për balet, e le të më thoshte. Kem mbetur i prapë.